Përshëndetje. Sot do të përgatisim pilaf me mish qingjit dhe qep të njoma dhe majdanos sipër. Si fillim do vëmë mishin e qingjit në tenxhere që sa të filloj të skuqet. Të lëshoj ato lëngun e vet. Mishin e kemi larë, kemi gati 1 kg mish qingji. Shtojmë edhe 6 lugë varulliri. Bashkë me mishin, këtu do të shtojmë edhe qepët e njoma. Pasi pi ka vërdisi mirë qepët dhe mishin, do të shtojmë pastaj ujë, ku do të zjejmë pak, edhe në fund do t'i hedhim orizin. Mishi i qingjit në këtë mënyrë është shumë i shijshëm, duke ditur që ne kemi dhe mish të njomë, nuk ka shumë ngjyrë. 5 lugë gjella varulliri ka gjithsej pilafi. Mishi do të ka vërdiset me qepën e njomë, sa të filloj të zbutet qepa, dhe pastaj do t'i hedhim ujin, do të zjejmë pak. Ndërkohë këtu kemi oriz, gati 3/4 kg oriz. Ne e kemi bërë me mas, me anë të qepshës apo garushës. Kemi marrë 4 lugë të mëdhaja, 4 garushë me oriz, dhe do t'i hedhim 8 ujë, në mënyrë që pilafi të zjej me masat përkatëse. Do disa minuta që të skuqet mirë, të marrë një shtresë. Ne kemi gati 2 tufë qep të njoma, 2 tufë të mëdhaja qep të njoma, 1 kg mish qingji, 3/4 kg oriz, ose gjysmë kile nëse preferoni më pak, mund t'i shtoni edhe gjysmë kile. Kemi majdanos, koper, edhe erëzat përkatëse. Pra do vazhdojmë të ka vërdisi mishin me qepën e njomë.
Dhe pastaj do t'i shtojmë ujin që të zgjejnë së bashku. Ja, qepa ka filluar të zbutet. Edhe mishi është zbardhur që ka filluar të skuqet pak. Sa të ka vërdiset lehtë, sepse do t'i shtojmë edhe ujin që të zgjej. Mishi do të lëshojë yndyrën e vet, kështu që nuk ka nevojë për shumë vaj. Ja, pra, këtu ka filluar skuqje, do t'i kthejmë nga ana tjetër. Qepa do t'i japi mishit atë shijen e vet dhe së bashku do krijojnë atë aromën speciale të kësaj recete. Kthejmë dhe nga ana tjetër. Ja, pra. Do t'i shtojmë pak krip. Kripën e shtojmë në mënyrë që qepa të zbutet mjaftueshëm. Në momentin që qepa ka filluar të zbutet, ne do t'i shtojmë ujin. Kthejmë edhe një herë mishin, që të marrë edhe një kavërdisje nga ana tjetër.
edhe ndyra që ka lëshuar vetë mishi. Tani do t'i shtojmë ujë. Edhe do t'i lejmë të zjejmë bashkë. Për t'i dhënë dhe më shumë shije, edhe të shtojmë edhe pak salcë. Do të shtojmë edhe pak specë djegës. Dhe do të provojmë më pas për shije nëse ka nevojë akoma për krip apo jo. Shtojmë edhe pjesën tjetër të kripës. Dhe tani i kemi hedhur 2 garuzh dhe ujë, do të vazhdojmë të hedhim në pjesën tjetër. Do t'i lejmë këtu të zjejmë bashkë. Ne do t'i vëmë kapakun e presionit që të zjejnë më shpejt. Vendosim disa minuta në presion. Tu kemi orizin, gati gjysmë kila apo më shumë oriz, e kemi larë, edhe kemi vendosur, do ta hedhim në tenxhere, pasi të ketë zirë pak mishi me qepën. Gati 5 minuta mund të presim apo më pak, edhe sa po të ketë marrë val, ne do të shtojmë orizin, do ta lejmë të zjej mirë dhe më pas në fund fare do t'i shtojmë majtanosin dhe koprën.
Receta që kemi përgatitur për sot quhet pilaf me mish qingji dhe qep të njoma. Në fillim kemi kavërdisur mishin e qingjit me qepët e njoma me 5 lugë vaj ulliri. Më pas kemi shtuar kripën, salcën, piperin apo specin e kuq djegës si të dëshironi. Kemi hedhur edhe ujë në varësi të masës së orizit. Ne kemi 4 qepshe apo garuzhe me oriz këtu dhe kemi hedhur 8 garushte ujë. Sa po të marrë val ujë, do të shtojmë dhe orizin për të zjerë. Këtë recet ju mund ta bëni, mund t'i shtoni përbërësit sipas dëshirës. Nëse nuk e preferoni koprin, mund t'i shtoni vetëm majdanos sipër. E mira është që mishi i qengjit të jetë i njohur, pra të jetë qengj i vogël, dhe është më i shijshëm në pilaf, se sa kur është pak më i rritur. Kjo është një recet vere, duke patur parasysh se kemi qepën e njom, majdanosin, koprin. Mishin e qengjit mund ta përdorim pak më rrallë, sepse ka më shumë yndyrë, po është një recet që mund ta përgatisni edhe në tava, nëse e keni më të shpejt në këtë mënyrë. Thjesht e shtoni në tepsi dhe e vini të piqet. Ne e preferojmë të tillë pilafin tradicional në tenxhere. Unë të hapim dhe kapakun, ta shikojmë, nëse ka filluar të marrë val. Jo, do edhe pak. Heqim me kujdes kapakun. Edhe e le më mirë hapur që të duket nëse ka zdjer apo jo. Nëse merr val apo jo. Mund ta lëm kapakun mbyllur në mënyrë që të zdjej më mirë, por që të duket ne do ta heqim në mënyrë që ta kuptojmë. Ja heqim kapakun dhe lëm sa të shohim që të marrë val. Orizi ka filluar të thahet, dhe kemi të larë, ka filluar të thahet. Ne kemi bërë sipas masave tradicionale të pilafit, pra 1 me 2.
1 oriz, 2 ujë. Ne kemi 4 oriz, edhe kemi hedhur 8 ujë. Ndrollojmë edhe një herë. Edhe disa sekonda do që të marrë val. Dhe pastaj do të shtojmë orizin. Ne ndërkohë do të bëjmë prerjen e metanosit dhe të kopërit. Do marrim, do t'i grim në mënyrë që t'i kemi gati për në fund. Gjithmonë duhet të kemi parasysh, majdanosi nuk do zjeri apo pjekje dhe hidhet gjellërave apo në recetat në momentin e fundit fare. Ja dhe kopri që është i freskët.
Edhe Majdanosi me gjetha të mëdhaja, ndoshta nuk e vjen ndërmend. I vëmë edhe një herë tjetër kapakun, sepse nuk po na përgjigjet nxehtësia e stufës, është e ullët. Fillojmë të tregojmë edhe një herë masat që kemi për këtë recetë. 1 kilogram mish qengjit të coptuar nëpër masa të duhura sipas personave që jeni në familje. Gati gjysmë kilogram apo më shumë oriz, majdanos, koper, vaj ulliri, spec të kuq dhe salcë domate. Me qep të njoma, pra kishim 2 tufa qep të njoma. Në të nxjerrë hodhëm qepën e njomë dhe mishin e qingjit që të kavërdisën së bashku me 5 lugë gjelle vaj ulliri. Më pas, pasi kemi kavërdisur mirë, kemi shtuar ujin. Kemi shtuar 8 garuzhde apo qepshe me ujë, sepse kemi këtu 4 garuzhde me oriz. Sipas recetës apo racioneve, proporcioneve 1:2, kemi marrë 4 oriz dhe 8 ujë. Tani më presim që të zjej mirë dhe sa të nxjerrë ato fluska të mëdha. Zjerja me mishin e qingjit, mishi i qingjit me qepën e njomë. E më pas do të shtojmë orizin. Do të zjej dhe orizi për gati 10 apo 15 minuta, nëse i vëm kapakun e presionit do më pak. Pra do 10 minuta me presion ose 9. Edhe në fund do t'i vendosim majdanosin dhe koperin. Edhe shija do të jetë e përkryer. Kjo është një recetë verore, të cilën ne mund ta përgatisim duke e hedhur dhe në tavë apo në tepsi. Që të shpejtojmë punë, ne do t'i vëmë kapakun e presionit dhe do presim që të zgjejë më shumë. Të kursejmë kohë.
Presim sa të marrë val mirë dhe të ndjejmë tingullin dhe të nxjerrë presionit. Ndërkohë që kjo po na vonon pak, nëpër shtëpi jam visat kanë plot punë për të bërë, por ne jemi video live dhe do t'i rrim në kokë. Tensioni ndoshta mund të jetë i dobët. Hapim të njerë kapakun dhe shikoj. Kur të filloj, pra ja ka filluar të marrë vaj. Në këtë moment është gati t'i hedhim orizin. Këto fruta që kanë zjerën sipërfaqe janë shenjë që ka filluar të zjejë ujë. Ne do t'i hedhim dhe orizin, do t'i hedhim dhe qepën e njohur, edhe do ta mbyllim me kaq dhe ja u tregoj më pas me foto përfundimin e recetës, duke qenë se kjo ha kohë e vonon për ja çera kohë si të zjehet orizi i zakonshëm, siç bëhet pilafi. Sot nuk na premton as koha dhe as soba nuk po na përgjigj siç duhet, kështu që do ta lëm, do ta transmetoj më vonë fotot. Përziejmë edhe një herë orizin me mishin dhe me qepën e njohur.
Receta është shumë e mirë, duhet ta provoni. Do t'i hedhim edhe majdanosi, pak majdanosa për shije dhe në fund fare do t'i hedhim pjesën tjetër. Ne pilafin e bëjmë pa presion, kështu që do na vonoj dhe do ta lejmë me kaq që t'ju tregoj më vonë se si përfundon kjo recetë. Me fotot e radhës, më vonë për një gati 20 minuta, do t'tregojmë se si përfundon dhe si del receta e pilafit me qep të njoma dhe me mish qengji. Vazhdoni na ndiqni në faqen tonë Gatuaj Shëndetshëm.